Biosfera dhe faktorët ndikues në zhvillimin e botës organike. Kuptimi i biosferës. Biosfera është zona e jetës, streha e të gjithë gjallësave. Ajo përfshin bimësinë, kafshët dhe njerëzit. Meqense ka organizma të gjallë që zhvillohen në dhe dhe bimë të mbjella në të, edhe dherat përfshihen në biosferë. Biosfera shtrihet në lartësi prej 10 km mbi nivelin e detit, e shfrytzuar nga zojt në fluturim. Në thellësi të oqeanit, prej më shumë se 8 km në çarjen e Porto Ricos. Biosfera formohet nga mjediset jetësore që dallohen qartë njëri nga tjetri. Një mjedis jetësor përbën një bashkëjetesë të vetëqëndrueshme të bimëve dhe kafshëve të gjalla me mjedisin fizik jo jetësor. Këto mjedise ndryshe quhen ekosisteme. Biosfera është shuma e të gjithë ekosistemeve. Biosfera është një ekosistem global i përbërë nga organizmat e gjallë biotik dhe faktorët abiotik jo të gjallë, nga të cilët ata marrin energji dhe ushqim. Biosfera është një sistem i karakterizuar nga lëvizja e vazhdueshme e lëndës dhe një rrjedhje shoqëruese energjisë diellore, në të cilën molekulat dhe qelizat e mëdha janë vetëprodhuese. Uji është një faktor kryesor sepse e gjithë jeta varet tek ai. Faktorët ndikues mbi zhvillimin e botës së gjallë. Historia e zhvillimit të jetës në tokë është paralel me formimin e atmosferës. Gjallësat janë të shumëllojshme në tokë apo planetin e vetëm ku ka jetë në sistemin tonë diellor. Llojshmëria e lartë e gjallësave në planetin tonë pasqyron larmin e mjedisit gjeografik. Organizmat e gjalla kanë kërkesat e tyre jetësore, të cilat shpesh herë përputhen me vlerat që mjedisi ofron në një zonë të caktuar. Në rast se kërkesat e gjallësave nuk përputhen me kushtet e mjedisit ku ato ndodhen, atëherë ato kanë dy mundësi: të përshtaten ose të zhduken. Përshtatshmëria shoqërohet ose me shtektim të gjallësave dinamike si kafshët, shpendët, ose me evolim, zhvillim të gjallësave statike si bimësia. Ekziston një numër faktorësh që kanë ndikuar dhe ndikojnë në llojshmërinë e evolucionit të gjallësave në planetin tonë, si për shembull energjia diellore, kushtet klimatike, relievi, veprimtaria antropogjene. Energjia diellore përcakton direkt apo edhe indirekt me dritën energjinë e saj jetën e gjallësave. Pa praninë e dritës nuk do të zhvillohej procesi i fotosintezës. Vlerat e elementëve klimatik kushtëzojnë edhe përhapjen e botës bimore dhe shtazore sipas zonalitetit horizontal e vertikal. Një rol të rëndësishëm luan dhe relievi. Si një konkluzion i ndikimit të përbërjes të strukturave gjeologjike, të tektonikës, vulkanizimit e tjerë, relievi është i ndryshueshëm. Ky larmi i theksuar ndikon në zhvillimin sidomos të tokave dhe bimësisë. Ndërsa më pak të kafshëve e më shumë pak të njeriu të sotëm. Njeriu ka rritur së tepërmi rolin e tij ndikues e përcaktues mbi organizmat e gjallë. Zhvillimi human në dimensionet e shumta që e karakterizojnë atë si urban dhe industrial, direkt apo edhe indirekt, po cënon kushtet jetësore të shumë biocenozave, pra tërsin e organizmave të gjalla të llojeve të ndryshme që jetojnë në një ekosistem.